Opozita nuk do të shkojë në parlament në 11 prill për të votuar vetingun. Kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha ka deklaruar se asgjë nuk ka ndryshuar në qendrimin e opozitës në raport me reformën në drejtësi. Asgjë nuk ka ndryshuar dhe asgjë nuk ndryshoi edhe me procedurat fasad të një vetingu fasad pa shporur Republikën e Krimit përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Basha ka sulmuar ndërkombëtarët duke teksuar se jashtë ligjet e reformës në drejtësi duhet të ndryshojnë e të bëhen me konsensusin e opozitës. Do ta zbatojnë reformën drejtësi, jo si pas përcaktimeve Rama, Tahiri, Shulazi, para cilave mbyllën sytë ata që nuk kanë interes reformën drejtësi, por karrigën e Tiranës për arsye që i din mirë vetë dhe turp të kenë. Por ne do të zbatojmë reformën drejtësi që votuam si pas formulës raportuar SBAB. Krye Demokrati ka shkuar edhe më tej në akuzat e tij në raport me ndërkombëtarët, duke i cilësuar ata fundërina. Vetëm në funksion të pushtetit dhe parave, paguen me parat e drogës shqiptare lobist europian dhe amerikan. Fundërina morale, të cilët bëjnë duan e krimit organizuar shqiptar dhe qeveris më të korruptuar të Europës. Basha ka përsëritur se opozita nuk tërhiqet nga kërkesat e saj për organizimin e zgjedhjeve të lira e të ndershme.